Njëri prej deputetëve që kanë nënshkruar mocionin për votbesim të qeverisë, Skënder Xhepi nga Alternativa, ka thënë për mediat në Shkup se vota e tij për rrëzimin e qeverisë LSDM-BDI do të jetë në funksion vetëm nëse Majta nuk është pjesë e saj. Xhepi ka shtuar se nuk pranon asesi që të keqen ta luftoj me të keqen.